Presidenti Francës Nikolaj Sarkozy urdëroj që e verin ti që të artoj një liqë të ri që mohon mos njohje në genocid dhe armen, pasë gjukata e lartë hodhi poshtë liqin e miratua në dy dhomat e parlamenti francesë, si pasë gjukatas kushtetue se liqin mështetën nga Sarkozy, bindë të ndesh me të drejtën e shprejes një për të drejtave kryesore të sankcionuar në kushtetut, liqin i hedhë poshtë kriminalizon të mohim në genocidit dhe armen, nga perandoria Osmane gjatë luftës e parë botrore dhe në shkohën të dë gjitha ta që e bënin këtë me gjob dherin 25.000 euro ose një vitë burgim. Miratimi liqit dëmtojë rëndë mardhënjet midis Parisi dhe Ankaraz zyrtare me tërqin që të roho që përkostisht ambasadorin e saj dhe që shpallë e disë sankcionet të një ashme ekonomike. Duke shperu ke qardën e thellë për të gjitha ta liqvënë si mbështetën liqin, Sarkozi shkrojë në indekra zhurtare, presidenti Republikës konsideron se mohimi genocidit është i patolerueshëm dhe si redhoj duhet të ndëshkohet. Si redhoj, brëna fuqis që lejon liqë i kam kërkuar qeveris që të përgatis një projekt liqë të ri që li merë parasysh vëretit e gjukatës kushtetuese. Qështë e genocidit armenë është një molë shëri shekullore midis disë dhe armenis të të fundit kërkoj njohin e masakrës të dytë më të madhe të historis, ku 1.5 milion civil armen u vran nga ushtarët e perandorisë osmane. Nga nati të Turqie e vendos shifrë në armenve të vran në 300.000, ndërsa argumentohen se nuk pati as një genocid, për viktima si pjesë luftës të parë botërore.